Po, javën e kaluar më the nuk do kesh kështu më. A tha se nuk do kesh? Ama dul. Ka dulën se këtu. Dulën ti bash. Ja, u dësh kallësh drejt. Pra do marr më sande. Ka sa kili kje? Sa ka gjash. Ka gjash, pastaj di marr një peskë. Lëri më. Ti di gjeni më të mirë. Do të shkoj një në qosh, unë. Unë mund të gjej ti. Unë mi gjej një 3 kg, a? 3 kg, a? 3 kg bollë. A vetëm një lloj e kia? Si e kanë emrin këto dardha? Kantaka. Si? Kantaka. Kantaka. Ku qënë këto? Japoneze? Kantaka janë. A japoneze janë? Jo be japoneze. Po Kantaka? Kantaka janë minë e ka. Po Kantaka ka Japonia i përdorin këto emrin. A të kjetë ma shumë? Të kjesh javën tjetër? Po. Të kini dardha? Të kjash. Thank you.
Thank you.